Pas Gjermanisë edhe Italia pezullon vaksinimin me AstraZeneca. Shtohet harta e vendeve europiane të cilat kanë pezulluar përkohësisht vaksinimin e popullsisë me vaksinën e prodhuar nga kompania AstraZeneca. Pas Gjermanisë dhe mediat e huaja kanë raportuar se Italia ka marrë të njëjtin vendim. Në argumentet sqaruese theksohet se diçka e tillë vjen si mas paraprake pas rasteve të fundit të trombozës në Evropë, konfirmuan burime nga Agjencia Italiane e Barnave. Një ditë më parë në Itali u raportua një humbje jete disa orë pas vaksinimit. Bëhet fjalë për një mësues 50 vjeçar. Megjithatë në një reagim së fundmi, kompania deklaroi se nuk ka të dhëna që vdekjet të lidhen drejtpërdrejt me vaksinën.